Dorina, e lëm pas Kostiani dhe i urojmë shërim sa më të shpejt, por duam të kalojmë pak tek disa deklarata se ti mbahesh përpos të tjera, përpos Fidesit, mbahesh që je shumë e sinqert, je shumë e drejt për drejt dhe ke bërë disa deklarata që kanë trazuar rrjetin, se ne i kemi bërë kërkimet tona, apo jo, Misi? Patjetër. Dhe një nga një nga deklaratat është që mblesëria është gabim. Martesa jote ka qenë mblesëri dhe ti duket sikur ke zënë më nga ai gabim në thonjza. A nuk mendon që dhe njohja e të rinjve sot në rrjete sociale, në aplikacione si Tinderi e të tjerë, është dhe kjo e gabuar? Si duhet jetë njohja ideale sipas teje kur mblesëria është gabim? Që të flasim për njohjen ideale duhet të jetë ballë për ballë, rastësia është mbreti më i bukur i njohjeve. Por, nëse do flasim për mua, më bëhet qefi që ju të rinjt shikoni deklaratat e mia, se unë për ju i flas. Jo që ta dini. Atëherë, kur kam qenë e re, unë kam qenë shumë rebele, kam qenë shumë studente ekselente, nuk pranoja humbjen, rria gjithë natën për të studiuar, për ta fituar atë që doja, fitoja edhe debatet, kemi pasur disa evente, ne, ku te këto debatet vinte edhe politika, kapte disa element që i merrnin në shumë evente, por familja nuk më linte sepse ishim në kohë trazirash 97. Dhe nëse ne do ju tregojmë ju kohën tonë, gjithmonë Irsi nxjerr një njeri që po sfilitet duke ngjitur malin dhe thot mami kur tregon rrugën për në shkollë. Na bën meme, sepse ju na bëni meme. Por ditë ju them se ajo periudhë është shumë e mirë. Është shumë e mirë sepse ne ju i doni gjërat me thik. Ju vini dhe thoni, ky është bullizim, kjo, ju i vini një titull çdo gjëje. Atëherë, marrëdhënia njerëzore është balancë. Ti duhet krijosh një balancë me prindrit. Ti nuk do t'i mërzisësh prindrit kur ato duan një martesë me mblesëri në këto kohë trazirash, gjë që unë e kam bërë. Pra, të mos mërzisësh prindrit është një detyrë e juaja, sikurse është detyra e prindit të jetë një guardian, pra një ëngjëll mbrojtës i fëmijës. Ju si jeni prona jon. Jo, e vërtet. Absolutisht. Por ne kemi detyra ndaj jush. Si përfundim, Tinder i vlen? Ta shkarkojmë ne? Si përfundim, unë di të them që ball për ball është njohja më e mirë, sepse mbrapa kompjuterit mund të jetë gjithçka, mund të ketë parpritura dhe do zhgënjeni, mos i jepni vetes mundësi për zhgënjim dhe kohën e jetës mos e harxhoni me zhgënjime. Pra, kur ju jeni të zgjuar mjaftueshëm, thoni, aty mund të jetë një zhgënjim, zhgënjimit gjithmonë duhet i ikësh. Duhet ik nga zhgënjimet, sepse përveç se të jep një ndjesi që ti je një me veten tënde, ti thua a jam unë i paaft, pra fillon dhe dyshon te vetja, të jep dhe memoria, njeriu jeton me memoriat. Ndërkohë, me qënë se jemi të marrëdhëniet, ke marrë pjesë në disa emisione, sidomos te Fevziu, ku keni folur për seksin dhe ke thënë që seksi ngatron marrëdhëniet njerëzore. Pse mendon të tilla? Nuk Kjo ka qenë te Bieta. E para u lodha, thash pse më pyesin mua për seksin. Këto ndoshta shikonin trupin në fitness, po unë trupin në fitness e shikoj anatomi. Ndërkohë që syri i njerëzve shikon atë sensual, seksual. Jo, unë nuk e shikoj atë të tillë. Dhe ishte ai momenti kur më lodhët me këtë pyetje dhe them seksi është më i shpifuri kur ju e përmendni kaq shpesh, sepse ju kaloni në një marrëdhënia njerëzore është e mrekullueshme kur ti shikon hapat e saj, kur ti shikon degët që ajo kalon, çfarë ndodh, ngjyrat që ka. Tani ti mirë e ke Ne nuk flasim për këto në rrjetet sociale kur kemi tema publike, por shkojmë tek ajo privatja, por private në të gjitha jetojmë dhe duam ta kemi private sepse është e bukur privatja kur qëndron e tillë. Po, ti mirë bën që mendon kështu, po un kam miqtë e mi që në tavolina kafeje më thonë që në qoftë se nuk më ngjit në krevat, nuk e vazhdoj njohjen fare. Është djali i mirë, punon, i ka të gjitha të mirat. Kjo ka të bëjë me atë që folëm. Jo, kjo pse e kanë të rinj këtë mentalitet sipas jo, teje? Nuk është mentalitet. Është mentaliteti i gabuar. Ajo është pjesa e zgjedhjes. E gabuar. Ku ti i jep rëndësi, i jep absolutisht i jep rëndësi marrëdhënies fizike, nuk diskutohet që duhet sepse është kimia. Kjo është një kimi shumë e rëndësishme në jetë. Ne nuk po unë nuk po them seksi, unë po thoja seksi narrativ në të folur në ekran. Normalisht edhe ju e keni keq kuptuar. Unë po thoja që është një narrativ kur ju e shprehni midis shumë marrëdhënieve njerëzore të seksit, kemi shumë marrëdhënie për të folur. Kemi shumë për t'i dhënë teleshikuesve, kemi shumë për t'i dhënë fëmijëve. Pse duhet të shkojmë pikërisht direkt tek ajo? Sepse seksi është midis çiftit. Po, për sa i përket burrërisë, pse sipas teje Shqipëria po qan për 2 gram burrëri? Është një deklaratë tjetër që ti ke bërë dhe ka nxitur shumë debate në rrjet, qasja jote ndaj komunitetit LGBT, tani ti sqarojmë një herë këtë Komuniteti është gjëra. ngatruar vetëm me mua, jo unë me ta. Pse? Sepse të flasim për një komunitet, unë e kam thënë shumë herë, komunitetin këtu e kemi të qetë. Unë kam folur për politikat liberale, ku njerëzit për të ma njerëzit, po flasim ndoshta rrjet patronazhistësh, komentet e tyre për të ma anashkaluar që mos futem drejt politikës. Unë e shpjegoj shumë mirë politikën liberale. Unë e datoj shumë mirë ç'po bëjnë ato dhe ku po shkojnë ato. Por nuk i pëlqejnë se si unë e transkriptoj ato në mënyrë shumë të drejtë për drejtë për ta kuptuar ju dhe ç'duhet të zgjidhni ju. Pra ishte një keqkuptim, po thua? I bëjnë keqkuptimet këto se duan t'i kalojnë si keqkuptime. Por unë po e tregoj tamam që politikat liberale e favorizojnë transhumanizmin mbi common sense-in, pra mbi normalen. Ne nuk mundemi dot të favorizojnë transhumanizmin mbi normalen. Ne duhet respektojmë një përqindje të vogël që është ky Pra ti po komunitet. thua ajo për atë nuk që është normale. Po ne kemi respektuar komunitetin, nuk e kemi ngacmuar asnjëherë. Do ta E di atë. pranoje ti Dorina Ndërsa, prindin alfa me prindin B? Ndërsa, Si ligj? një sekond, promovimi politik, promovimi politik e di si vjen më pas. Vjen një ligj që thotë ky është ligji dhe ti do ta zbatosh. Dhe ky është ligji sepse ne po ndërhyjmë në kodin familjar. Unë nuk mundem do të lejoj që nesër kur të bëhemi gjyshër, ne në kodin familjar të kemi një ligj ku shiko se fëmiu yt tha që unë sot ndihem vajzë dhe duhet të ti injektojmë hormone se ndihet i tillë. No. Unë nuk e lejoj këtë, sepse unë e di çfarë sjell një Po në politikë qoftë liberale. se fëmia është 18 vjeç. Ndërsa, nëse bëjmë një debat konstruktiv, nëse bëjmë një debat konstruktiv, nëse unë kam një djalë që ka këtë lloj jete dhe unë ja respektoj jetën private, e drejtën private unë e respektoj pafund, them se ata janë shumë të respektuar nga ne kur e mbajnë private sepse edhe vetë janë më safe. Janë në atë kupolën e tyre më mirë. Interesante kjo, se edhe Stresi kështu tha në një Janë më intervistë. mirë, janë më mirë. Pra, është kundra atyre që e bëjnë publike? Jo, thonë ta nuk është mbajnë publike. Publike bën mirë që e bën, sepse ti dëmton Sidomos femrat. në edicionin e fundit Big Brother Në patëm flirtim, shumë po, në flirtim, femrat mund të flirtojnë me një djalë që është gay dhe ai po të jetë fair dhe të thotë që shiko se unë kam interesa për gjinin brenda llojit, ai është diçka e ndershme dhe unë e vlerësoj ndershmërinë te këto. Absolutisht. Pra të ky komunitet që e thot ndershmërisht është fantastike, sepse e shpreh atë. Por në momenti kur ti bësh pjesë e një politike indoktrinuese, me dhunë, me fonde, unë e shikoj pak të frikshme këtë pjesë, sepse këto fonde për çfarë po jepen. Unë do i shikoja këto fonde frytdhënëse tek fëmijët autik. Pra unë dua të bëj një lexim epigenetik për 1000 fëmijë autik që kemi këtu në Ballkan, nuk e sponsorizon njeri. E kuptoj. Më kuptove, sepse unë e shikoj shumë të aftë. Një djalë që ka ndjenja për një djalë tjetër, unë shikoj njeri normal, nuk ka nevojë as për fonde se punon, talent. Okej. Unë i shikoj Po janë njerëz të normal. shtypur, janë të shtypur. Prandaj Tek pjesa e bullizimit të ofendimeve, unë e kam thënë, nuk jam as pak dakord, sepse duhet të kudo, jo vetëm këto, janë shumë komunitete që janë gjithmonë njerëzit drejt sharjes, e kemi këtë. Ballkani është shumë i egër dhe Shqipëria është shumë problematike në pjesën e të narratuarit të argumentit. Argumentin, nëse ti ke diçka që s'të pëlqen, gjej fjalët e duhura, Duhura, po. sepse ke bërë një shkollë, ke bërë një gjuhë shqipe, gjej fjalët e duhura për të thënë pse s'të pëlqen. Dhe bëjmë një debat konstruktiv, sepse këto janë politika tashmë. Meqenëse LGBT është bërë politike dhe ka totalisht mbështetjen e liberalëve dhe këto liberal janë totalisht kundër ne konservatorëve, atëherë duhet bëjmë këto debatet konstruktive që të dalim diku. Por nuk ke nevojë as të zihesh, as të shqyesh, nuk jam unë për këto. Më kupton? Është tjetër gjë pastaj se si shkon nga komentuesit, se si merr rryma, se si ngrihet dhe se si e merr komuniteti, se si duan Të merr turma para. Mos na prektin ne. Jo, do ju prekim. Më trego, më trego, do ju prekim. Më trego pse duhet ta bëjmë kështu dhe ti duhet më kuptosh pse unë po them kështu. Pra duhet një debat konstruktiv, po flas, ë? Gjithmonë miqësor. Gjithmonë miqësor. Dhe unë do thoja, unë për shembull kam dëgjuar këngët e Elton John gjithë jetën. Çfarë do thotë? E dua atë. Unë kam një doktor që është i tillë. Shkoj, pi kafe, e kam mik, e dëgjoj dhe thot, është shumë mirë për ne ta kemi jetën private, private mos të flitet fare, por ç'ti bëjmë politikave. Më pëlqen që ti ke një qëndrim dhe kjo nuk nxit urrejtje siç mund të kenë shumë personazhe publik. Pra ti ke mendimin tënd, ti ke njerëz që janë pjesë të komunitetit që të rrethojnë ty. Dhe sërish thjesht thua mendimin tënd dhe kaq. Amberi për shembull. Amberi për mua ishte i favorizuar kur ishte në Big, karizmatik. I favorizuar. Në fund pati një sjellje shumë ndoshta u lodh. Jo, u lodh, u lodh. Unë mendoj që u lodh. Domethënë, u lodh ndoshta ishte mënyra e produksionit që organizonte të tillë, nuk e marrin vesh se duhet hysh në Big që ta kuptosh çfarë ndodh. Dhe unë isha me Amberin kur ishte në fillim, ekzistojnë të tillë njerëz. Është komunitet i vogël. E shikojmë si sillet. Ai thot nuk përfaqësoj askënd, përfaqësoj zgjedhjen time, nuk dua ta promovoj. Pra më pëlqen, është aty ku jam. Madje Amberi nuk donte të asocioj as me komunitetin. Shikon jetën e tij. Pra e gjykojmë dot? Jo. Por ishte dhe pro konservatorizmit për pjesën e fëmijëve, këtë që kemi ne. Sepse ne këtu i kemi kufit. Do të thënë është ajo pjesa humnerës që kam thënë. Po. Do të thënë, ti vendosim gard një humnere. Jo të shkojmë drejt humnerës duke qeshur sa bukur, sikurse ishte pjesa e politikës Kamalës apo Trudos, që më shikoja me shumë frikë. Të mos kalojmë tek politika dhe të kalojmë pak tek showbizi, ti lëm pas të gjithë Jo, po shpjegojmë pjesën e deklaratave dhe është Po, patjetër. Besoj se më kuptuat. Të kuptuam dhe urojmë që edhe publiku të ketë kuptuar dhe të jenë sqaruar këto deklarata. Një deklaratë tjetër ka qenë një debat që ti ke me vajzën tënde me Irsin, ku kishe postuar një foto të Shrekut me bashkëshorten e tij që debatonin dhe the kjo jo, ishte Shreku me Gomarin. Me Gomarin që debatonin. Shkonin në pyll dhe Shreku i kthehet dhe kisha shkruajtur që gjatë rrugës për në palestër, se tani vjen vera dhe ka filluar dhe ajo po vjen, dhe ajo që më shpjegon se sa e bukur është janë bota operacionet e operacionet plastike. Tani çfarë mendon ti për operacionet plastike dhe këtu dua që të cek pak dhe pjesën e Ozempikut, Manxharos, që njerëzit po preferojnë këto mënyrat e thjeshta të të transformuarit veten. Po, duhet ta theksojmë për teleshikuesit se gjithmonë ka keq kuptime në komente, po flasim Ozempiku, transformimi i trupit, djegia dhjamore, po flasim mirëqenia e trupit, balanca e situatës që kemi ne me ndërtimin muskular që është një database kundër plakjes, që na shërben dhe për mirëqenie, por dhe për prodhim energjie. Unë kam marrë një telefonat shumë të çuditshme, ka qenë viti 2015. Këtë nuk e kam thënë. Nga kush? Më kërkuan në Facebook numrin e telefonit dhe ishte një profesor nga Kanadaja. Dhe ai thot, po bëj një studim për një enzim që quhet AMPK. Dhe unë them se këtu ka filluar gjithçka. Sepse ne jemi, quhemi biznesi i trash, fitness. Pra që ne e realizojmë situatën që ti e shikon dhe thua, "Oh, e dua barkun si Dorina." Dhe thua pastaj nuk po bëhet në palestër, nuk po e realizoj dot, nuk po kam ndoshta ushtrimet e duhura, dietën, genetikën dhe kush janë të zgjuarit në këtë mes? Janë ato që e kapitalizojnë atë foton time në monedhë. Industria estetikës, po Industria, thua. industria monetare e cila ka ndërhyrë fuqishëm, pa kontroll, Po bëhet pa si një limit. biznes. Dhe kjo ishte shumë e përkrahur nga bota liberale. Dhe unë ndaj politikën liberale nuk e përkraha. Këtu ka filluar studimi im ndaj politikave liberale. Pikërisht për mirëqenien e trupit se si ato sakrificën tonë, disiplinën tonë, e po e përkthenin në forma më skandaloze të pije këtë se të bën mirë, merre këtë se të bën këtë trup. Do më thënë, në momentin që FDA-ja ndalon dhe steroidet, që bodybuilding e përdorin dhe e din mirë sa keq të bën, sepse ato shfaqen shumë bukur, lulëzojnë një periudhë, ndërtojnë atë mbretërinë e tyre me fansat e tyre, pastaj zhduken shpejt, sepse kjo botë ka dhe pasoja. Dorina, duke qenë se Ozempiku kemi dëgjuar që ka shumë pasoja negative. Ne në botën e showbizit shqiptar e kemi vënë re shpesh dhe madje thonë që dhe fytyra duket që është rënje në peshë prej Ozempikut si Ledion Liço, Sara Hoxha, Fifi, thuhet që kanë rënë nga pesha për shkak të Ozempikut. Në fakt, sepse ka qenë drastike. Shumë në showbiz ky ilaç. Që është futur kaq shumë? Ne nuk e kuptoj dot. Pse me ilaç diabetik është kompleksiteti dhe ky bullizimi që ne folëm dhe njeriu që nga qenie shumë e çuditshme. E di kur kujtohet njeriu që vetëm kur shikon derën e spitalit, se sa e rëndësishëm është shëndeti, e marrin dhe nuk e kuptojnë efektin anësor dhe nuk bëjnë analitikën. totale të trupit që ti mund ta përdorësh të apo jo, sepse ti mund të kesh një komplikacion ku ty nuk të lejohet. Karcinomat e tiroides janë të parat. E Kupton? bëjnë thjesht për t'u dukur bukur ndoshta. Por dhe brenda një viti, 2 vjetësh ka një efekt anësor diku. Mua më vjen shumë keq për efektin anësor të syve. Unë e shikoj syrin si organin kryesor jetik. Bie shikimi? Atëherë, kjo ka të bëj, janë disa diagnoza të diabetikëve ku fillon mjergulla e syve dhe shumë diabetik pleqërinë e kalojnë edhe në verbëri. Sepse duhet të ndiqen nga mjekët. Ndodh kur ti merr insulin, bie i gjithë sheqeri. Por jo, i bën shumë keq enëve të gjakut të syrit kur ti e ul me njëherë atë glukozën. Dhe kjo GLP-1-shi, po thoja edhe për këtë enzimën AMPK. Pra, kemi të bëjmë me ngrënësin e sheqerit, që t'ja u them shqip. Dhe ky proces i ngrënjes së sheqerit, që ishte metformina një kokër, por që kalon nëpërmjet mëlçisë, dhe mëlçinë nuk duhet ta lodhim. Pra, është ndryshe kur ti e merr xhel, që lyet hormoni, është ndryshe kur ti e merr në bark si pjesa Ozempiku dhe është ndryshe kur ti e merr kokër dhe kalon nga pjesa e rrugëve tretse, nga pjesa e pështymës që zhvillohen enzimat e tjera, fillon dhe mëlçia ka ngarkesat e saj dhe toksikologjia e mëlçisë është shumë problem. Është një problem më vete. A mund të vdesë dikush prej përdorimit të Ozempikut? Po ka komplikacione, absolutisht po. Këtë ta thonë Pra, është e mjekët. Nuk është rrezikshme. kompetenca jonë, është kompetenca e mjekëve. E mjekëve. Merr një mjek endokrinolog, ta sugjeroj që ta pasojmë këtë puntat, sepse minutat janë shumë të pakta që unë t'i futem dhe endokrinologu do të ta shpjegoj se sa kollaj mund të vdesë një njeri kur merr dozën e gabuar të një medikamenti. Ozempiku tashmë është edhe në studim nga FDA-ja, EMA dhe Health Canada, të cilët po e mbajnë në vëzhgim me studime. Pra, personat që e kanë konsumuar apo vazhdojnë ta konsumojnë janë në vëzhgim për të parë dhe efektet anësore të saj. Unë kam bërë një postim 2020-ën, 2021-shin, mos gënjej, dhe them mos e konsumoni. Sepse ka të bëj me peptidin e diabetikut. Dhe e para që preket, Është që është rreziku, është syri që unë do thoja, dhe unë po thoja edhe me pjesën e humbjes së masës muskulare dhe kur humbet masa muskulare dhe nadi dhe elementët që ne i kemi janë disa element anti-aging që prodhohen gjatë humbjes së energjisë, sepse ti vërtet je lodhur në palestër, po ti të nesërmen ndihesh shumë mirë, sepse trupi yt çfarë çliron? Elementët kundër plakjes, rizgjimi i enzimave, rizgjimi i funksionit metabolik. Ky funksion metabolik çfarë zgjon? Të gjithë kemi një proces genezis mitokondrial. Po kjo është shumë e mirë, sepse zgjon edhe pjesën e geneve që na ndihmojnë për mos të plakur, për të rritur qelizat e reja. Por këtu duhet kemi kujdes, është pjesa e abuzimeve që bëhet, prap me disa medikamente të tjera apo anabolik që nuk shkojnë ta bëjnë në zgjimin e beta 2 dhe beta 3 receptor për të djegur dhjamin me rrugët bimore natyrale dietologjike dhe disiplina të ndihmon shumë, disiplina sidomos ajo e mëngjesit me orën diellore, por shkojnë e bëjnë me steroide dhe ajo jep komplikacionet e saj në mTOR që kalon deri në komplikacione deri në kancer, po flasim, dhe degjenerimin e hartës kockore. Më kupton? Sepse ato kanë zgjedhje të jetës personale. Ne nuk do i gjykojmë, ne thjesht mund të kanë edhe themi, a, e jam kanë edhe bërë, detyrë ose ndaj jam bërë. skenës, është detyrë ndaj Patjetër. skenës. Në skenë duhet jesh i hijshëm, duhet jesh i këndshëm, duhet jesh modern, duhet Po jesh dhe unë në e formë. këndshme jam, dhe pse e pa bërë. Por, Besoj. Por, nuk mund të gjykojmë edhe ato, për shembull kur ka qenë Adele e shëndosh, nuk është se as na vriste Shiko, mos syrin merremi me asgjë. Adele, po merremi me Egli Takon. E kupton? Po. Egli Tako, çfarë është Adele përpara Egli Takos? A është Egli Tako e bërë me palestër apo e bërë Dhe me është dobësuar në mënyrë goxha. ilegale? Ilegale ku ti thua ti, sepse ajo Po bën marr palestër. veshun, kështu flitet Me ai, për nuk e ta. njoh, unë me ai sa e kam parë, e di që ka qenë një ndër vajzat e viteve të fundit, nga vitet 2020 e këtej që kanë filluar të stërviten, unë kam plot si Egli në palestër, kanë disiplinë, vinë çdo ditë, mbajnë dietën dhe nuk i gjykon dot. Pra thua që Egli është e bërë me palestër. Po patjetër, me palestër, sepse. Nuk i shikoj ndonjë formë që ka dalë jashtë anatomia, ëh. Ndërkohë, dikush që unë mendoj që mund të ketë dalë pak jashtë anatomisë është Oriola Marashi, sepse gjoksi shumë i madh i ngritur, një bel i hollë, barku s'ekziston fare, vithet e zgjeruara goxha, dhe është të themi shumë e gjatë, 1,80 plus. Oriola kishte, unë e kam pasur te palestra dhe gjithmonë i thoja duhet të shkosh te Victoria's Secret për modele, sepse ke konstruktin e modeleve, e hollë, e gjatë dhe gjithçka që i vesh një modeli në sken duket bukur, ecja, tempi dhe pozicionimi i fytyrës. Pra, ka shkuar tek Guess, aty ku i takon për hijeshin që ka dhe për anatomin që ka. Ndërsa për pjesët e ndërhyrjeve, unë kam vite që se kam takuar. Se edhe dritë hijet, vaj trupit, bikini bukur. Photoshopi pak. Ta jep, se estetika fotografike, ta jep atë pjesën e bukurisë. Pastaj është art më vete, dish të bësh dhe foto të bukura dhe të pozosh, sepse Oriola di të pozoj. Një. E vërtet. E para, duhet të dish të pozosh, është sekret më vete të pozosh. Dhe Oriola Belin e ka pasur gjithmonë. Po, Nuk e di, gjoksin. nuk e di në ka ndërhyra, po të rrisësh, unë mendoj që pjesa e gjoksit është femra, unë si Dorin. Dhe unë ja këshilloj çdo vajze që ka lindur femra është. fëmijë apo nuk ka lindur dhe ka një shpatull të gjerë dhe ka një masë të gjoksit të vogël. Prezente. Unë mendoj që sipas anatomisë ti mund të bësh një rregullim. Absolutisht nuk ka njeri perfekt. Unë dua që të kuptoni që komplikacioni i irsit, i postimi i shrekut, e di për çfarë flitet te vajzat e vogla. Kanë këtë komplikacionin e kërthizës që duan të heqin këtë dhjamin që mbron mitrën. Mitra ka vezora. Ju do bëheni nëna, ju do lindni, juve ju duhet balanca hormonale. Juve ju duhet shëndeti riprodhues, sepse është femra vet. Si mund të shkosh edhe vet mjekët, ka shumë mjek që i përzon klientët dhe i thonë që nuk e heqim Dorina. dhe nuk mundemi dot të futemi në një operacion plastik. Dhe vajzat e vogla kanë kompleksitet me këtë. Dhe këtë do ta dalloni nga kërthiza e drejtë. Po, këtë do të pyesja. Po flasim për kërthizën vertikale. Po flasim për një kërthizë që nuk është si anatomia. Jo rrumbullake. Ka kërthiza që mund të jenë në forma të ndryshme, por anatomia kalon gjithmonë te rrumbullake. Është e dalë, po është rrumbullake. Në momentin kur hiqet ky dhjami, ajo kalon dhe bëhet, i ke nëpër foto kur është në vertikale aty ne i dallojmë dhe i dallojmë tek potenciali dhjamor që është në depozitat që ne dallojmë përqindjet dhjamore. Pra ti nuk mund të jesh dot këtu 8% yndyrë dhe këtu të jesh 18% yndyrë. Pra ti ke bërë një ndërhyrje sepse dallohet lehtësisht nga ndryshimet e bazave dhjamore në vende të ndryshme. Okej, Dorina, tani le të kthehemi te personazhi i radhës, është Tajna në foto. Tajna duket e palestruar apo e bërë? Shikoj kërthizën, Fatos. Shikoja kërthizën. E ka rrumbullake. Po Se Tajna ka është bërë. kliente dhe ekipi tim në Kosovë. Prej kohësh dhe është e stërvitur dhe ka një trup shumë bukur. Ndoshta mund ta ketë dhe genetike dhe ka ditur ta mbajë. Vështirësia e di kush është, nuk është të dobësohesh. Është Ti ta mund mbash. të mbash muskujt dhe të dobësohesh ndërkohë që mban masë muskulare. Kjo është pjesa më e vështirë, më e vështira dhe kur ju shikoni këto dietologët që ju shpjegojnë dobësimin, ti pyet një herë këtë dietolog, e bën dot dobësim duke ruajtur masën muskulare pa humbur një qelizë muskulare? Okej, qelizat absolutisht janë qeliza që vdesin dhe qelizat të reja që prodhohen, por të mbash një masë muskulare. Kjo është më e vështira. Dhe Tajna mban masën muskulare, kjo më pëlqen. Bravo Tajna. Bravo Tajna. Ndërkohë, kemi Soni Malaj që ka një super trup dhe super vitha. Do me thënë ka një formë brapa shumë të bukur. Nuk e kam hasur kur në palestër dhe nuk e kam parë live. No comments. Më kupton? Po. Dhe këtë nuk mundem dot që të them që ka ndërhyrë te vitja apo jo, sepse Unë e ishte pash koha live kur se ishim te Misi dhe ishte shumë e bukur live, si trup, si fytyrë. Soni ka qenë unë e shikoja si vajzë më të bukur te grupi kur krijuan kur krijuan atë katshën, Bandën. bandën, e mbaj mend në ato vite dhe i ka qenë e bukur. Tashi i kishte tiparet e Unë e bukura. konfirmoj që dhe është, por pyetja është, a është me Jo, po flas që ka qenë e bukur dhe nuk është se po themi që u bë sot. Ah, okay, po, e Këtë po kuptoj, thoja. E kuptoj. Melinda Ademi, reperja. Nuk kam informacion për Melindën dhe nuk po e shikoj as kërthizën që e ka tërhequr S'duket apo jo. E ka kërthiza. të mbuluar sepse këto që e bëjnë thonë Ah, nuk e shfaqin Fato. shumë. Ashtu a? mendon ti, po bën thashë them, ë? Zemra, unë kam një uri të brendshme kudo. Po bën tash. Sidomos për kërthizat, unë kam një databazë në kompjuterin tim. Për kërthizat. Ku kam kërthizat e gjithë vipave, kush e ka rrumbullake, ovale. Janë disa personazhe që kanë bërë dhe proteza. Që do me thënë? Që do me thënë, po ne nuk i themi, sepse po. Pse, do me thënë, pse zgjedhim protezat, se ka dhe fillera? Pse proteza, nuk është, si mund vesh ti, hekur është ajo proteza, qa është? Hekur, po ti e tri. Kjo ishte shumë. Po magnetat. Po të vjen magnet, po të vjen magneti. Po të lutem se vdes tjetri po i re me. Mendoj Shiko, se vida fut dhe njeriu kur thyen këmbën, ja ku e kam pra. thyer, kam pasur vida. Ti duk shumë që ka ik vida. Po ti thua që pse të fusësh veten në siklete pa pasur siklete. Po pra, po ta shpjegojmë pak çfarë është kjo proteza që kaq shumë e fusin në prapanic. Atëherë, si që bëhen pjesët e gjoksit, që është ajo pjesa e masës që flite ka qenë më i mirë në mentor, si gelatin, e mbledhur, është edhe pjesa e vithave, që unë nuk absolutisht do thoja, do thënë, as mos bën një gaf. Mos e prek një vithe. E para është një muskul që ti e përdor gjatë gjithë kohës, ulesh, ngrihesh, ka ngarkesën e nervit shiatik, periformi brenda, merr shtrëngesë, janë disa muskuj shumë të rrezikshëm. Më që ke se sa me jo, protezë. Po stërvitu ai sa është anatomia jote, sepse duke u stërvitur të marrin dhe muskujt e shpinës, po, prit. Po do të stërvitesh nuk rritet ajo se e kam Nuk dua E ke bë? Jam stërvit dhe s'rritej. Ke programin gabim. Ke programin gabim. Ti je e sigurt që ke programin gabim, një? Kush është kjo? Dhe bën shumë pak dy. E ka rritur ama era. A, sa e ka rrit këtë mos e më ose e ka rrit e maj në tunë. Era ka bërë me unë e kisha partner në gara, kur garonin, në fitness, jo, trajnerin e Erës, Exonin. Çfarë thoshte? Exoni është ekstrem. Exoni, do të shkosh tek Exoni, ti duhet të shkosh tek Exoni që të bësh pjesën e gluteusit, sepse punojnë me shumë pesha dhe normalisht shumë pesha këmbën e fusin në braz, do më thënë, peshat e fusin në braz, vetëm duhet të dish dhe të kesh teknik dhe duhet të zhvillosh një herë të thash muskujt e hollë, e tham dje, që të kalosh tek peshat. Po era e ka bërë me jeni të shtrenjtë, jeni të shtrenjtë nuk përballoni. Po era e ka bërë me gramozin. Unë jam njeriu më i lirë, po unë nuk kam kohë që të merrem, se do isha marrë me ty dhe do të kisha marrë përsipër për 2-3 muaj, por nuk kam kohë. Është vetëm koha. Është vetëm koha. Personazhi i radhës është Francesca Jaçe. Nuk e di, kthiza këtu më duket pak. Francesca nuk e do palestrën fare, ti je e sigurt domethënë. Se do, ë? Nuk e ka qef palestrën. Francesca është vajzë shumë e bukur. Ka tiparet shumë të bukura, po gjithmonë e ka adhuruar trupin e bukur, sepse më shkruante edhe mua si ta bëj këtë, si ta bëj atë, gjithmonë më ka pyetur. Dhe nëse Francesca do ketë hequr 100 gram dhjam, është e mirë kuptueshme, sepse e ka pasur pjesën e kompleksitetit që dua një bark të bukur. E dashuronte barkun e bukur, por nuk e di a e ka bërë me palestra apo e ka hequr. Unë nuk di gjë. Unë mund të them për Kimin, që mund të flasim për Kimin, kur Kimi bëri pjesën e viteve. Të bëra i ka. Absolutisht, sepse kishte një masë kur e kapnin paparacit, se duhen fotot e paparacit, duhet ajo foto e pa Photoshop. Ajo, po, shablon. Ku ishte ndërhyrja lart, një masë lart e pa justifikuar, sepse kjo masë lart është shumë e vështirë të ndërtohet, dhe kur ndërtohet si muskul i vërtet, krijon dashi pa dashje dhe pjesën e zgjatimit të latissimus, pjesën e poshtme të shpinës. Dhe kur kjo mungon dhe kati i 8, po ti ke katin e 9, kat pa leje, ndërtim pra, pa leje. Kemi një femoral i cili dashje pa dashje, kur ti stërvitesh, formohet dhe do dali se s'bën, se ai e mban, daljen e pjesës së gluteusit minimum dhe maksimum. Protezë duke? Unë nuk mendoj se protezë, po besoj se shtim dhjami, që ai dhjami të barkut kur e hoqi që i dukej dhe kërtisa dhe unë mendoj që ka qenë një lëvizje e masës dhjamore dhe injektimi i saj në atë pjesë. Dhe ka qenë mbaj mend Rozana Radi e bëri në YouTube, Po, që doli dhe e tregoi. Shumë, shumë fair, shumë e ndershme, pjesa e saj që donte, e dashuronte trupin e dobët, pra është pjesa e kompleksitetit që dua ta shikoj një herë barkun shesh dhe ka guximin, gjen doktorin e mirë dhe e bën atë në mënyrë të shëndetshme. Unë di të them që pjesa e stërvitjes, natyra e mirë, larg, larg, shumë larg telefonit, larg 5G-s, shumë larg antenave, do na bënte shumë mirë dhe për pjesën e një mendje të ndritur, sepse njeriu po i fiket mendja dhe çfarë shikon e merr Dhe thotë Kjo është në as nuk e rregull. proceson. Mungesa e oksigjenit në tru i bën që E ka kapur mungesën e oksigjenit në tru, e ka kapur me atë. I bën që të shkojnë të bëjnë ndërhyrje. Jo, nuk është mungesa e oksigjenit në tru. Është mungesa e informacionit të saktë dhe është ajo preja, janë pre e botës së lekut. Janë pre e botës së frikshme, është bërë gjithçka monetarizim. Do më thënë, në momentin kur fitnessi, gjithë ajo strukture jona, disiplinë, lodhje, kthehet dhe e merr Bill Gatesi si të dobësohem, e fut në Ozempic aty brenda, dhe unë i thoja mos e përdorni, mos, sepse ju mund ta bëni me një berberin, ju mund ta bëni me një L-karnitin, ju mund ta bëni me check-upin, mjafton të shikosh atë mungon vitamina kjo omega 6, e cila të ndihmon në eliminimin e masës dhjamore. Pra janë disa receptor beta 2, beta 3 që të ndihmojnë për të djegur këtë masë dhjamore. Mjafton të vraposh. Pra, si mund të shkatrosh trupin se nuk dua të vrapoj në mëngjes? Vish atë bluzën e pambukut, dil vrapo aty. Më pëlqen që kemi dhënë mesazhe shumë të bukura sot, Dorina. Do të thënë, ti flet dhe besoj që edhe shikuesit kanë marrë mesazhet e tyre që duhet marrë për shëndetin, për trupin e tyre. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë. Edhe unë ju falenderoj ju kaçamistra. Jeni shumë të bukur dhe jeni shumë të këndshëm. Faleminderit që u more me Kostianin. Patjetër. Që e solle pak në Terezi, shpresoj që ai i aktivizoi muskujt për një ditë. Po, për një ditë. Nuk bëhet për një ditë. I doli djersa një pleh. Për një ditë ai është trembur. E vërtet. Do ta shohim në puntatën e radhës të premten tjetër ora 8:00, ndërkohë që ne Artemis këtë herë do ta mbyllim me Vox Popin. Kemi dalë në shesh dhe kemi pyetur njerëzit për tradhtin. A e pranojnë se A e pranojnë se pranojnë, po të tradhtoj shoku, do ja tregoje partnerës të shoku, gjithçka tjetër. Ndiqeni, ndërkohë që bashkë ne do rishihemi të premten tjetër. Na ndiqni, sepse ne për çdo gjë themi what the fuck. Pafshim.